Tensionet më të fundit midis serbëve etnik dhe autoriteteve në Kosovë kanë arritur një pikë të rrezikshme me Serbin që kërcënon të vendos trupa. Komuniteti ndërkombëtar po kërkon një zgjidhje. Tensionet me Serbisë dhe Kosovës janë sërish në krye të lajmeve. Qendra e konfliktit ndërmjet pakicës etnike serbe dhe shumicës etnike shqiptare të Kosovës është zona në veri të lumit Iber. Kosova veriore është ndarë në 4 komuna, popullsia e të cilave është pothuajse ekskluzivisht etnike serbe, me lidhje të ngushta me Serbinë. Shumica nuk e pranojnë se Kosova është shtet. Megjithatë, ata kanë 10 vende të garantuara në Parlamentin e Kosovës dhe 2 poste ministrore në qeverinë e Prishtinës. Që nga fundi i luftës së Kosovës në vitin 99, qeveria e Kosovës nuk ka patur kur kontroll të plot në veri të vendit. Kjo do të thotë se zona, e cila ka një popullsi prej rreth 60.000 banorësh, është në fakt një zonë pa ligj dhe kështu e përkryer për kriminalët dhe kontrabandistët. Pa përjashtim, politikanët kryesor serb në këtë zonë janë besnik ndaj presidentit serb Aleksandar Vučić. Serbët etnik të Kosovës nuk i besojnë plotësisht qeverisë në Prishtinë, gjë që mbështetet nga fakti se njësitë speciale të policisë dërgohen rregullisht në zonën veriore, gjoja për të luftuar krimin. Çfarë i shkaktoi tensionet aktuale? Tani, edhe një herë, serbët në veri të Kosovës kanë ngritur barikada, një praktikë e provuar dhe e sprovuar. Ata kanë organizuar grupe në internet dhe mund ta ndalojnë rajonin brenda pak minutash, duke bllokuar rrugët dhe pikat kufitare. Aktualisht ata po protestojnë kundër arrestimit të një ish oficeri policie të dyshuar për terrorizëm. Prokuroria e Kosovës e akuzon atë se ka kryer një sulm me bombë në objektin e komisionit zgjedhor në Mitrovicën e Veriut. Serbët donin të pengonin zgjedhjet lokale që u bën të nevojshme në veri, pasi të gjithë serbët etnik dhanë dorëheqje nga institucionet shtetërore të Kosovës në fillim të nëntorit. Ata u tërhuqën nga parlamenti dhe qeveria, dhe të katër kryetarët e komunave në veri të Kosovës dhanë dorëheqje. Disa qindra policë serb u larguan nga forca policore e Kosovës dhe gjyqtarët serb u shuan së shkuari në punë. Ky bojkot ishte një reagim ndaj planit të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti për të sjellë rregullore të reja të targave. Qëllimi ishte ndalimi i targave të lëshuara nga autoritetet serbe dhe ndërrimi i tyre me targa të Kosovës. Sa i përket Kurtit, ka qenë çështje parimore sepse Serbia nuk i pranon targat e Kosovës, por për presidentin serb Vučić dhe serbët e Kosovës ishte përgatitje për spastrim etnik. Futja e targave të reja tani për tani është lënë në pritje, ashtu si edhe zgjedhjet lokale, ndoshta për shkak të presionit nga BE dhe SBA. Perëndimi gjithashtu i ka bërë thirrje Serbisë që të ndihmojë në zbutjen e tensionit, por kjo me sa duket nuk është në horizont. A mund të dërgojë Serbia trupa? Ndonse nuk ka gjasa që Serbia t'i dërgojë realisht. Presidenti Vučić ka vënë trupat në gatishmëri të shtuar disa herë në vitet e fundit dhe i ka urdhëruar pothuajse në kufirin me Kosovën. Këtë muaj, Beogradi tha se ishte afër kërkesës për vendosjen e forcave të sigurisë në territorin e Kosovës. Kjo është një mundësi e parashikuar në rezolutën 1244 të Këshillit të Sigurimit të OKB-s, të miratuar në vitin 99 pas një dorëzimi de facto nga Serbia. Ai lejon që disa qindra oficer të zbatimit të ligjit të dërgohen në Kosovë, por vetëm nëse misioni paqëruajtës ndërkombëtar i KFOR-it pajtohet. Edhe Vučić e ka planuar hapur se propozimi i tij me siguri do të refuzohet dhe sipas analistëve, ai po merret me propagandë. Kritikët e tij argumentojnë se ai dëshiron të dallohet si një kampion i gjithçkaje që është serbe. Përshkuesit thonë se edhe nëse ai do ta konsideronte seriozisht opsionin ushtarak, do të ishte e kotë, sepse do të çonte në një konfrontim të drejtë për drejtë me policinë ndërkombëtare dhe njësitë ushtarake të stacionuara në Kosovë. A ka në horizont një zgjidhje për konfliktin? Edhe me shumë presion nga Perëndimi, ka pak shpresë për zgjidhje. Qëndrimet janë të ngulitura fort nga të dyja palët. Beogradi kur nuk do të njohë Kosovën, për të cilën thotë se shkel të drejtën e palëve, ndërsa Prishtina thotë se bisedimet me ish pushtuesit serb do të kishin kuptim vetëm nëse do të çonin në këtë njohje. Më shumë se 100 vende, duke përfshirë 22 shtete anëtare të BE-s, e njohin Kosovën si shtet të pavarur. Kosova ka nevojë për miratimin serb për të bërë anëtare OKB-s, sepse Rusia dhe Kina, të cilat janë të dyja partnerët e Serbisë, kanë të drejtën e vetos në Këshillin e Sigurimit. Franca dhe Gjermania kanë një propozim për të arritur një status për statusin e Kosovës, por deri më tani, publiku ka vetëm fragmente të rrjedhura. Sipas burimeve të brendshme, ai do të bazohet në traktatin themelor të vitit 1972, Republika Federale e Gjermanisë dhe Republikës Demokratike Gjermane. Serbia nuk do duhet të njihte Kosovën në mënyrë eksplicite, por do duhet pranonte integritetin dhe sovranitetin e saj territorial, dhe të mos bllokonte në mënyrë aktive antarësimin e saj në të gjitha organizatat ndërkombëtare. Karroca për të dyja palët do të ishte perspektiva e antarësimit në BE përfundimisht. Serbia ka aplikuar zyrtarisht për të antarësuar në blok, por negociatat kanë qenë të ngadalta. Kosova nuk është ende kandidate, por planifikon të aplikojë për antarësim para fundit të vitit. Cili është ndikimi i luftës në Ukrainë, që nga shkurti ka patur shqetësime se Rusia mund të përdorë lidhjet e saj të ngushta me Serbinë
për të hapur një front të dytë në Ballkan. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka sugjeruar se Serbia, ashtu si Rusia, ndërron të rivendos një botë serbe në rajon, ndërsa presidenti serb Vučić ka thënë se Kurti po e trajton veten si një Zelenski i vogël. Kartat janë të grumbulluara qartë kundër Vučićit. Për bezdinë e BE-s, Serbia nuk i është bashkuar sanksioneve kundër Rusisë. Sipas sondazheve, mbi 80% e serbëve refuzojnë të imponohen shtetit vëlla. Serbia nuk është e varur vetëm nga gazi rus, por edhe nga mbështetja ruse në çështjen e Kosovës. Megjithatë, pjesa më e madhe e ekonomisë serbe është orientuar drejt perëndimit. Kompanitë gjermane në Serbi ofrojnë rreth 75.000 vende pune. Politikanët perëndimor përfshirë kancelarin gjerman Olaf Scholz, duke të vendosur të duan të frenojnë ndikimin rus në Ballkan, kur ti ka thënë se marrveshja e gjithëpërfshirëse e normalizimit me Serbisë dhe Kosovës pritet në pranverën e vitit 2023. Siç qëndrojnë gjërat për momentin, kjo tingëllon tepër optimiste. Për shtatin nga Deutsche Welle, pamfleti. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.